Akuzat e demokratëve mbi përfshirjen e ministrit të brendshëm Samir Tahiri në trafikun e drogës drejt Italisë kanë shkaktuar tension dhe debat në parlament, por kreu i ministrisë të brendshme e kishte gati kundërpërgjigje. Akuzat e demokratëve mbi përfshirjen e ministrit të brendshëm Samir Tahiri në trafikun e drogës drejt Italisë kanë shkaktuar tensione dhe debate të ashpra në parlament. Partia Demokratike ka shfrytzuar foltoren e parlamentit për të kërkuar largimin e ministrit të brendshëm, i cili sipas kreut të grupit parlamentar demokrat është i përfshirë në trafikun e drogës, por kreu i ministrisë së brendshme e kishte gati kundërpërgjigjen. Qeveria e kaluar, ky që bërtet këtu, me atë që rri ulur atje, këti oficerit të kërkuar, të arratisur, të arrestuar për trafikim të lëndëve narkotike dhe bashkëpunim me trafikantët, i kanë dhuruar tokë në Orikum. Dhe shpresoj t'i kenë mësuar dhe notin se mirë që i kanë dhuruar tokë në Orikum. Të dashur që t'jeni të qartë, unë nuk kam ndërmend t'a gjoj një sekundë vetme. T'merem me to llovin publike që kërkoni ju. Dhe nuk do konsumoj një sekundë vetme pa bërë detyrën për t'luftuar krimin dhëm për dhëm. Dhe në qofë se në njëri për jush i del për para policisë, do mbaj përgjësi ligjore. Debatet të forta u konsumuan edhe mes ish kreu të qeverisë Sali Berisha dhe deputetit socialist Koço Kokdhima. Të dy shkëmbyen replika mbi kultivimin e hashashit në vend. Pas debateve të shumta, kuvendi miratoi vetëm me votat e shumicës kalendarin 3 javor të punimeve.